Përveç pagave dhe bonuseve të majme, antarët të KSZ-s kanë marrë edhe shumë të mëdha parash për harxhime rruge. Çështja e emrit, qeveria koordinohet para takimit të SH-s me ndërmjetësuesin Meti Unimic. Projekt buxheti i qeverisë për vitin 2018 u miratua edhe nga Komisioni Juridik Ligjvënës. Ndotja në Shkup në fazë alarmante, Grinca PM10 tre fish më të larta se pragu i lejuar. Përshëndetje të ndruar shikues, po takohemi edhe njëherë me lame qëndrore këtu në televizionin Shenja. Përveç pagave dhe bonuseve të majme, antarët e KSZ-s kanë marrë edhe shumë të mëdha parash për harxhime rrugore. Më së shumti para për këtë qëllim ka marrë antarja Silvana Boneva, gjithsej 12.000 euro për shpenzimet e rrugës. Pasaj vjen Atanas Urumov me 11.500 euro, ndërsa Bedredin Ibrahimi ka marrë 5.000 euro për shpenzime rruge. Kujtojmë se përveç kësaj, antarët e Komision Shtetror të Zgjedhjeve i kishin ndarë vetes edhe bonuse prej 9 pagash shtesë. Përveç bonuseve që si që bëri të ditur ambasadori Amerikan Jess Bailey kanë marë antarët e Komisionit Qytetror Zgjedhor, një piesë e tyre kanë fituar edhe shumat të majme edhe për hargjime rruge. Kjo përshkak se ata në vend të veturave zyrtare i kanë përdorur veturat e tyre personale, për të cilat kanë paguar sasi më të mëdha parash. Antarja e KSZ-s që ka bërë më së shumë të hargjime rruge është Silvana Boneva. Ajo ka fituar 12.000 euro për hargjime rruge. Përveç kësaj, ajo për 2 vite sa është antare e KSZ-s ka marrë pak prej 24.000 eurove. Pastaj radhitet Atanas Urumovi cili vjen nga Gjevgjelia. Ai për harxhime rruge ka marrë 11.500 euro, duke mos llogaritur në këtë shumë edhe bonuset shtesë prej 12.000 eurove. Gjithashtu edhe paga e cila për 2 vite përbën 24.000 euro. Bedredin Ibrahimi ka fituar 5.000 euro për harxhime rruge, si dhe nga 1.000 euro pagë mujore derisa ishte në KSZ, plus bonuset. Ndërkaq pak ditë më parë ambasadori i Amerikës në Maqedoni Jess Bailey tha se Komisioni Shtetror Zgjedhor për zgjedhjet parlamentare dhe lokale të fundit në Maqedoni ka shpërblyer veten me 9 rroga shtesë. Pas kësaj deklarate, KSZ pati seancë të hapur. Antarët e saj në seancë theksuan se vendimi për kompensim për zgjedhjet për ata dhe për shërbimet profesionale dhe personat e tjerë të angazhuar është ligjor, si pas nenit 19 nga kodi zgjedhor dhe rregulloria e komisionit. Në seancë u sol konkluzion që se cili individualisht të vendosë nëse mjetet që janë marë, si kompensim do t'i kthejnë apo jo. Antarët e KSZ-s edhe pse vlerësojnë se i kanë merituar, si që theksuan për shkak të gjykimit të opinionit do t'i kthejnë 4 paga në buxhet ose do t'i dhurojnë. Qeveria përfshirë dhe Ministrinë e Financave, si pas zëdhënësit Mile Boshnjakovski, nuk kanë pasur kurfar informacioni rreth bonuseve të cilat janë darë në Komisionin Shtetror të Zgjedhjeve, përshkak se si që shprej Boshnjakovski, KSZ është trupi pavarur ndërsa se cili shfrytëzues i bugjetit, veti shpërndan parat në suazat të bugjetit të tyre. Në anën tjetër, iniciativa qytetare Megafon në webfaqen change.org, ka ngritur një iniciativ për dorëheqjen e antarëve të Komisionit Shtetror Zgjedhor, për shkak të si thon ata sjelljes jo etike dhe shkeljes së pranimit për punë nga ana e antarëve të KSZ-s. Në ditën ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit, kryeministri Zoran Zaev ka thënë se qeveria e re do të luftojë këtë dukuri e cila sipas tij është kërcënim për vendosjen e sundimit ligjit dhe ardhmërisë. Ai ka paralajmëruar vendosmërinë në këtë luftë ndërsa ka ftuar edhe qytetarët që të bashkëngjiten kësaj lufte. Përmes një videoje me rastin e ditës ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit, kryeministri Zoran Zaev dërgoi një porosi deri te të gjithë qytetarët, në të cilën thotë se korrupsioni është korrozion i çdo shoqërie dhe kërcënim për të ardhmen, por edhe për cilësinë e jetës së qytetarëve. Ndaj ai u zotua se do të luftoj korrupsionin pasi, siç u shpreh ai, është kërcënim për vendosjen e sundimit të ligjit.
Qeveria jonë dhe unë si kryeministër, por edhe të gjithë përfaqësuesit e pushtetit lokal, si dhe përfaqësuesit e sektorit qytetar dhe ati privat, kemi përgjegjësi të ballafaqohemi me sfidat serioze që korrupsioni vendos para nesh. Korrupsioni është kërcënim për vendosjen e sundimit të ligjit, ndërsa ne u zotuam se në Maqedoni do të mbisundoj ligji, prandaj duhet të veprojmë me vendosshmëri dhe me zero tolerancë ndaj korrupsionit. Duke bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të bëhen pjesë e luftës kundër korrupsionit, kryeministri Zaev u shpreh se askush që është i përfshirë në korrupsion nuk do të shpëtojë nga kjo përgjegjësi. Ju inkurajoj edhe juve që të gjithë që në mënyrë aktive të bashkëngjiteni në luftën e përbashkët përmes denoncimit të korrupsionit dhe pa frikë nga pasojat. Për këtë, them publikisht që askush nuk do të përjashtohet nga përgjegjësia. Vetëm kështu, së bashku dhe sfidues, do të krijojmë politika të suksesshme dhe do të vendosim themele për një ardhmëri më stabile, ekonomike dhe të drejtë për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Nga suksesi i luftës kundër korrupsionit varet suksesi i shtetit tonë. Mëtej Zaev theksoi se me reforma që do të bëjë në shtet do të arrinë të ndërtojë një shoqëri të vetme në të cilën nuk ka vend për korrupsion. Kryeministri Zoran Zaev mbajti mbledhje koordinative me ambasadorin Vasko Naumovski para fillimit të ciklit të ri të takimeve me ndërmjetësinë Mediunimit. Nga shërbimi për shtypi qeverisë informoi se në takimin e konsultimit dhe koordinimit për aktivitetet vijuese si pjesë e ciklit të ri të bisedimeve në lidhje me kontestin e emrit me Republikën e Greqisë me ndërmjetësinë speciale të Kombeve të Bashkuara, kanë marrë pjesë edhe zëvendës kryeministri për çështje europiane Bujar Osmani dhe ministri për punë të jashtme Nikola Dimitrov. Në këtë takim është konstatuar se për takimet e ndërmjetësit Nimitz me ambasadorët Naumovski dhe Vasilakis që janë caktuar të fillojnë më 11 dhjetor, është arritur klim pozitive edhe në Republikën e Maqedonisë edhe në Republikën e Greqisë, kumtoi qeveria. Përfaqësuesi diplomatik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Hoyt Brian Yee thotë se nuk do të jetë ambasadori i ri i SBA-ve në Maqedoni, ndërsa shton se është i kënaqur me funksionin që ka aktualisht. Mos besoni çdo gjë që do të lexoni. Jam shumë krenar që jam zëvendës ndihmës sekretari SBA-ve dhe jam i kënaqur nga puna ime. Më vjen mirë që mund të vërtetoj se ende do të jem në këtë pozitë, tha Yee në një intervistë për televizionin Bosnjak në një. Ai shton se interesat e SBA-ve në rajon janë të drejtuara nga ndihma që vendet e rajonit të mund të afrohen drejt qëllimeve të tyre dhe ato janë prosperiteti, demokracia dhe stabiliteti. Komisioni Juridik Liqëvënës ka miratuar projekt buxhetin për vitin 2018 me çka ky draft kthehet në qeveri e pastaj në seancë plenare të kuvendit. Ministri i Financave Dragan Tevdovski përsëriti se ky buxhet është zhvillimor dhe parashikon investime kapitale në vlerë prej 19 miliardë denarëve. Për Lëvizën Besa, buxheti i vitit arshëm nuk dallon shumë nga buxhetet e kaluara. Propozim buxheti i qeverisë për vitin 2018 ka kaluar sot edhe në Komisionin Juridik Liqëvënës në Kuvend. Sipas Ministrit të Financave Dragan Tevdovski, ky propozim buxhet është projektuar që të jetë zhvillimor. Debati në Maqedoni se sa është zhvillimor buxheti ka qenë atë se sa janë investimet kapitale. Në këtë buxhet janë projektuar në 24.7 miliardë denarë. Nëse me një parasysë në vitet e kaluara, asnjëherë nuk janë realizuar investimet kapitale më të larta se 19 miliardë denarë, kjo të të thotë se projektimi investimeve kapitale është i lartë. Më me rëndësi për zhvillimin që ne si Ministri e Financave tek Ministri tjera të bëjmë presion që të realizohen. Nëse realizohen në shumë si që janë planifikuar, pra rreth 400 milion euro, atëherë do të krijojmë zhvillim në Maqedoni. I pyetur se pse nuk i pranuan amendamentet e opozitës shqiptare për investime në rinovimin e shkollave në vendbanime shqiptare dhe si i komenton akuzat që edhe ky buxhet është diskriminues, ministri Tevdovski tha se në këtë buxhet rriten mjetet për zhvillim të barabartë rajonal. Duhet ta keni parasysh atë se ne pa tjetër duhet të kujdesemi edhe bërhuat të cilët duhet t'i paguajmë, do të thot kemi disa kufizime. E dyta që të rinovohen disa punë në nivel lokal, në këtë buxhet shtojmë 900 milion denar që do të shkojnë në blok donacione, të cilat do të ndihmojnë ato elemente në nivel lokal. Sipas deputetëve televizjes Besa, edhe ky buxhet është jo zhvillimor. Deputeti Fadil Zendeli thotë se buxheti i qeverisë aktuale nuk dallon shumë nga parametrat e buxheteve të kaluara. Madje deputeti Zendeli thotë se edhe ky propozim buxhet është diskriminues për vendbanimet shqiptare. Ata do të vazhdojnë, domethënë, një trend i njëjtë bile
në fusha caktume, vazhdon diskriminimi ndaj shqiptarve, bile edhe përmes bugjetit. Këtë drejtim mund përmendën në tonë institucionet parashkollore, ku në zonat ku jetojnë domethënë shqiptarët, ka shumë pak institucione parashkollore, nërsa në zonat ku jetojnë domethënë maqedonasit, ka më tepër institucione të edukimit parashkollor, dhe duke ditur se qeveria dhe institucionet finansojnë dhe ndajnë mjetë vetëm që ka institucione të kësaj natyre, atë është shumë qartë për mes një analize edhe ekonomike edhe matematikore, mund qifët se fëmijët shqiptarë, thonë që në fillim, duke mos nisur në shkolla, thonë ato diskriminohen. Në shqyrtimin e amendamenteve të parashtruara, shumica parlamentare dhe qeveria pranuan 2 amendamente televizijës Besa dhe 4 të VMRO dhe përmënes. Pas kalimit edhe në Komisionin Juridik Liçvanës, tani buxheti do të kthehet në qeveri, e cila pastaj do të dërgoj përsëri në parlament për të miratuar edhe në seancë plenare. Pas paralajmërimit të dorëheqjes Nikola Grujevskit nga kreu i VMRO PMNE-s, nga antarësia e partisë u paraqitën shumë fraksione dhe emra të ndryshëm për të marrë kreun e partisë opozitare maqedonase. Filip Petrovski paralajmëroi vetë kandidaturën, ndërsa mbështetjet kandidatëve të tyre në media paralajmëruan edhe iniciativa për reforma në VMRO PMNE, Frodhemi, Forumi Patriotëve Mendje Hapur, Unioni i Veteranëve dhe disa fraksione tjera të dala nga VMRO PMNE-ja. Në emrat e përfolur është edhe ish lideri i kësaj partie, Lukço Gjorgjevski. VMRO DPMNE pritet që sonte të mbajë mbledhje të komitetit qendror të partisë, në të cilën do të diskutohet për dorëheqjen e Nikola Grujevskit nga posti i kryetarit të partisë, por edhe për kongresin e arsyeshëm të paralajmëruar për më 23 dhjetor. Largimi i Nikola Grujevskit nga posti i kreut të VMRO DPMNE-s ka krijuar shumë fronte brenda partiake, të cilat tani po përpiqen për të marrë pozitën e liderit të partisë në kongresin e paralajmëruar për më 23 dhjetor. Menjëherë pas kumtimit të dorëheqjes nga ana e Grujevskit, në opinion, por edhe brenda vetë pjestarëve të kësaj partije, filluan të fliten emra konkret nga ish funksionarë të qeverive të kaluara, por edhe për krahjet për personat të caktuar se kush mund të jetë më adekuat për të qënë lideri opozitës maqedonase. Për mes medjave të ndryshme, tashmë udhëheqësit e fraksioneve brenda partijake paralajmëruan kandidaturat e tyre. Njëri ndërto është Filip Petrovski, i cili në paralajmërimin e kandidaturës së tij tha se vendimin për kandidimin e ka marrë pas një analize dhe konsultimi me familjarët, antarësinë e partisë dhe diasporës nga e cila gëzon për krahje të madhe. Kandidaturë kanë paralajmëruar se do të dorëzojnë edhe iniciativa për reforma në VMRO DPMNE, Fredomi, Forumi i Patriotëve Mendje Hapur, Unioni i Veteranëve dhe disa fraksione të tjera të dalë nga VMRO DPMNE-ja. Ndërsa Lupço Aleksovski nga Fredom tha se kërkesat e tyre janë që të ketë zgjedhje demokratike të kandidatëve për antar të kongresit, të cilët në mënyrë demokratike do të jenë të zgjedhur nga komitetet vendore dhe lokale. Sipas informatave jo zyrtare, të cilat po publikohen në media, postin për kreun e VMRO DPMNE-s e synojnë edhe disa antarë si Ilija Dimovski, Antonio Miloshovski, Nikola Popovski dhe Nikola Todorov. Ndërkohë, kandidaturë të mushme paralajmëroi edhe sekretari i përgjithshëm i partisë, Kristian Mickovski. Mediat po ashtu kanë shkruar se disa antarë të partisë dëshirojnë që në krye të VMRO DPMNE-s të kthehet ish kryetari Lupço Gjorgjevski. Të gjitha këto dhe propozimet tjera për liderin e ardhshëm të VMRO DPMNE-s do të shpalosen dhe votohen në kongresin e arsyeshëm të partisë më 23 dhjetor, por fillimisht duhet të vendoset që të pranohet dorëheqja e Nikola Grujevskit nga posti i liderit të VMRO DPMNE-s, i cili në krye të kësaj partie është që nga viti 2003 duke zëvendësuar ish kryetarin Lupço Gjorgjevski. Niveli ndotjes së ajrit në Shkup sot ka qenë në fazë alarmante. Në më shumë komuna të kryqytetit, grimcat PM10 kanë qenë prezente në qindra mikrogram në metër kub, duke kaluar për disa herë nivelin e lejuar. Qyteti Shkupit ende nuk ka caktuar masa krize për ndotjen, deri tani po mundohet të kundërpërgjigjet vetëm me disa masa parandaluese. Stacionet matëse të Ministrisë Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor mëngjesin e sotëm kanë regjistruar nivel alarmant të ndotjes së ajrit në Shkup. Koncentrimi i grimcave PM10 lëvizin nga 129 në Gazibab, 142 në Qendër, 167 në Karposh, 172 të Rektorati dhe 230 në Lisiqe. Në Shkup nga pasdita e 6 dhjetorit qëndron ajri më ndotur. Nga jo datë, koncentrimi i grimcave PM10
janë mbi nivelin e lejuar nga 50 mikrogram në metër kub dhe arrinë vlera prej 200 mikrogram deri në 600 mikrogram në metër kub. Ajër më të ndotur gjatë kësaj periude ka qenë në Lisiqe, ku mbrëm në orën 22 janë matur 622 mikrogram në metër kub. Ndërka që ditët e para të muajit dhjetor gjegjësisht më daqë 1, 2 dhe 3, ajri nuk ka qenë ndotur. Raportet mujore tregojnë se muajin e kaluar, gjegjësisht në nëntor, qytetarët e Shkupit kanë thithur ajër të ndotur midis 19 dhe 26 ditë. Në Gazibab, ajri ka qenë ndotur 19 ditë, në Qendër dhe Karposh 20 ditë, në Lisiqe 25 dhe më së shumti tek Rektorati 26 ditë. Për të ndërmarrë masa prej organeve kompetente, duhet koncentrimet e grimcave P10 të jenë mbi maksimumin 5 ditë radhazi. Autoritetet e qytetit në drejtim të zvoglimit të ndotjes në periudhën e kaluar, zbatuan aksion për pastrimin e Shkupit dhe vendosën ndalesë për lëvizjen e automjeteve në Vodno gjatë fundjavës. Por pavarësisht kësaj, institucionet e vendit ende nuk kanë filluar me zbatimin e masave për zgjidhjen afatgjate të këtij problemi. Javën e ardhshme, qyteti i Shkupit planifikon të filloj me ndërmarjen e masave kundër zjarreve në ambiente të hapura, si një mas tjetër kundër ndotjes së ajrit. Sipas meteorologëve, në fund të ditës dhe natën mes të shtunës dhe të dielës, parashikohen rreshje shiu në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në male do të ketë edhe rreshje bore. Temperatura maksimale e ajrit do të arrijë në 14 gradë. Lajmi pozitiv për liberalizimin e vizave për kosovarët është çështje javësh, thot kryeministri Ramush Haradinaj. Izraeli kundër përgjigjet Hamasit duke goditur me raketa dhe sulm ajrore mbi bazat e saj. Vazhdojmë tej me zhvillimet nga rejoni dhe skena ndërkombëtare. Lajmi pozitiv për liberalizimin e vizave për kosovarët është çështje javësh, sipas kryeministit Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se pas lajmit do duhen edhe disa muaj që qytetarët të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Këtë afat të ri kryeministri ka dhënë pasi ka pranuar se premtimi i tij për lëvizjen e lirë pa viza brenda 90 ditëve të para të qeverisjes nuk është përmbushur. Mendoj se lajmin për liberalizim të vizave mund të marrim shpejt dhe kjo është çështje javësh. Pastaj është çështje muajsh për të kryer ky proces, ka thënë Haradinaj. E ka njoftuar se gjatë këtij muaji do të udhtojë drejt Brukselit. Sipas tij, Kosova më nuk do të jetë pjesë e takimeve në tavolina ku ajo nuk respektohet, por do të jetë e barabartë. Ndërkaq që mbrëm zëvendësi i tij i parë në ekzekutiv Bexhet Pacolli, tha se liberalizimi i vizave pritet të ndodhë në pjesën e parë të vitit 2018, ndërsa premtimet nga qeveritë për lëvizje pa viza për kosovarët kanë nisur vazhdimisht që nga viti 2011. Në ditën ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit, ambasadori amerikan Donald Lu në Tiranë ju dedikoi një postim të rive shqiptare në faqen zyrtare të ambasadës në rrjetin social Facebook. Pak rreshta mjaftojnë për të shpërndarë një mesazh nëpërmjet cilit duket qartë se diplomati amerikan u abeson të rive luftën kundër korrupsionit në Shqipëri. Në një shoqëri korrupsioni përfundon kur njerëzit e saj më në fund vendosin që kanë duruar boll dhe fillojnë të veprojnë, shkruan në mesazhin e tij ambasadori Lu. Sipas tij, shpesh kjo lëvizje antikorrupsion udhëhiqet nga të rit. Nuk është era e parë që ambasadori amerikan investohet hapur publikisht për nevojën urgjente që Shqipëria ka për të dhënë çështjeve korruptive përgjigje në dur. Shpesh diplomatë amerikanë shes zgjidhjen tek zbatimi reformës në drejtësi, një mekanizëm që Bashkimi Evropian e konsideron gjithashtu cilësor për hapjen e negociatave të antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Përshkallëzohen më tej tensionet pas të premtes së zemrimit me protestat fundshme ku humbën jetën 2 persona në Bregun Perëndimor. Në mbrëmjen e djeshme, Hamasi ka sulmuar me raketa nga rripi i Gazës në drejtim të sistemit antiraketor në territorin e Izraelit. Pas këtij sulmi, Izraeli u kundërpërgjigj duke goditur me raketa dhe sulm ajrore mbi bazat e Hamasit, kështu duke vrarë 2 prej anëtarëve. Të paktën 25 persona u plagosën duke përfshirë 6 fëmijë. Forcat e mbrojtjes së Izraelit kanë bërë të ditur se bombardimet erdhën pas lëshimit të 3 raketave në territor
territorin izraelit nga Gaza. Sulmi i erorë erdhi pasi kreu i Hamasit Ismail Hania bëri thirrje për një rezistencë të re palestineze pas vendimit SHVA-s për të njohur Jerusalemin si kryeqytetin e Izraelit. Sipas mjekëve, të paktën 800 palestinezë u plagosën në konfrontime në Bregun Perëndimor dhe në Jerusalemin Lindor. Shtetet e Bashkuara u kritikuan në Këshillin e Sigurimit ku ambasadorja Nikki Haley u përpoqi ta mbronte vendimin e shefit shtëpisë bardh, por kreu i misionit diplomatik të Egjiptit në OKB Amr Abdel Latif e cilësoi atë një precedent rrezikshëm. Ndërkohë ambasadorët e Britanisë së Madhe, Suedisë, Italisë dhe Gjermanisë përmes një deklarate të përbashkët thanë se ky vendim i presidentit Donald Trump nuk është në përputhje me rezolutat e Kombeve të Bashkuara. Të paktën 14 paqëruajtës të OKB-s janë vrarë dhe 53 të tjerë janë plagosur në një sulm në lindje të Republikës Demokratike të Kongos. Misioni OKB-s MANUSCO tha se paqëruajtësit u sulmuan nga rebelët e dyshuar të forcave demokratike aleate në provincën e Kivus Veriore, ndërsa humbën jetën gjithashtu edhe 5 ushtarë të Kongos. Sekretari përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres tha se ky ishte sulmi më i keq ndaj paqëruajtësve të Kombeve të Bashkuara në historinë e kohëve të fundit dhe se ky akt përbënte një krim lufte. Dua të shpreh zemrimin tim të thellë për sulmin e natës kaluar. Nuk ka asnjë ndëshkim për ata që kryejnë sulme të tilla, këtu apo kudo tjetër, tha ai. Kongo e Lindore ka vuajtur për vite të tëra paqëndrueshmërinë me grupet rivale që luftojnë për kontrollin e territorit. Për më shumë informacione, në çdo kohë mund gjeni pra në faqen tonë të internetit shenja.tv, ndërsa edhe me një edicion tjetër të lajmeve do të takohemi pas orës 23. Dhe atë në veqin.